Mbi 80 milion lekë të vjetra për blerje pemësh dekorative. Ky është lajmi më i fundit që vjen nga Bashkia Durrës e drejtuar nga nënkryetarja Emiriana Sako. Referuar dokumentave zyrtare, tenderi i hapur ditët e fundit ka si objekt blerje pemësh dekorative me një fond limit rreth 83 milion lekë. Afati i fundit për dorëzimin e ofertave nga të interesuarit është data 18 shtator ora 10. Ndërkohë që në dokumentin përkatës nuk përcaktohet se për zbukurimin e cilit prej hapësirave të qytetit do të përdoren këto pemë dekorative. Në një kohë kur protestat në Durrës ja lënë vendin njëra tjetrës si rezultati kesh menaxhimit të situatës së pastërmetit të 26 nëntor 2019, Bashkia ka menduar të dekorojë qytetin. Po ashtu, pasojat e pandemisë kanë ndikuar ndjeshëm në zhvillimin ekonomik, duke prekur sektor të rëndësishëm si peshkimi dhe veçanërisht turizmi, siç kanë rrëfyer edhe operatorët turistik të qytetit bregdetar. Për këtë arsye, ky tender në këtë periudhë ngre pikë pyetje mbi mënyrën se si shfrytëzohen burimet ekonomike nga Bashkia e Durrësit.